Anëtari i Guxo, Kujtim Hajdaj, kritikon Avdullah Hotin që refuzon të votojë Vjosa Osmanin presidente, duke kërkuar një figurë apolitike, gjë që sipas tij është absurde pasi presidenti zgjidhet nga partitë politike. Ai akuzon Hotin për standarde të dyfishta kur LDK-ja votoi Thaçin dhe thotë se arsyeja reale është pakënaqësia personale e Hotit ndaj Osmanit, të cilin e fajëson për zotëzimin e qeverisë së tij dhe humbjen e LDK-së në zgjedhjet e 2021-shit. Postimi i plotë. Synuesi për kryetar të LDK-së, Avdullah Hoti nuk e voton Vjosa Osmanin për presidente sepse don presidente apolitike. Sipas tij, gjatë 5 viteve Vjosa Osmani paska qenë dasht me qenë e pranueshme vetëm si apolitike. Me këtë formë të kushtetutës që e ka sot Kosova, presidenti zgjidhet nga Parlamenti i Kosovës, që është i përbërë nga partitë politike, por edhe sikur presidenti të zgjidhet nga votat e drejtpërdrejta të qytetarëve, prapë se prapë do të kishim një president me ndikime politike sepse e vetë bota funksionon si e tillë. Në të vërtetë, pretendenti për kryetar të LDK-së Avdullah Hoti paska dasht që presidentja gjatë mandatit të saj 5 vjeçar të ishte apolitike, karshi qeverisë së Kosovës apo kryeministrit Albin Kurti, dhe vetëm kështu Avdullah Hoti do ta votonte Vjosa Osmanin për presidente. Por çka do të thoshte Avdullah Hoti nëse do i bëhej pyetja: pse ti dhe LDK-ja e votuat Thaçin për president, pasi ai ka qenë tepër i politizuar dhe aspak apolitik? Sa po e kuptojmë drejt Avdullah Hotin, ky po e dashka dikë për presidente si Nënë Tereza, larg politikës absurde. Mirë po Avdullah Hoti s'po guxon me thënë se presidentja e ka përfaqësuar në mënyrën më të mrekullueshme Kosovën në arenën ndërkombëtare. Ky argument s'po vlejka për Avdullah Hotin, ndoshta Avdullah Hoti paska desht një president apolitik edhe karshi skenës politike ndërkombëtare. Në të vërtetë, urrejtja e Avdullah Hotit ndaj presidentes qëndron atë sepse ai e sheh Vjosa Osmanin si shkaktare kryesore kur u rrëzua qeveria Hoti e votuar dhe e cilësuar si ilegale, por edhe për sjelljen e partisë së tij në 12% në zgjedhjet e 14 shkurtit të vitit 2021.